Elbasan, në një zonë diku afër Bukatecit, temperatura është minus 5 gradë Celsius, rruga është e bllokuar me një shtresë dëbore dhe akulli. Gjatë 24 orëve të fundit, në këtë aks ka ndodhur disa aksidente, fatmirësisht pa dëme në njerëz. Kjo gjendje është pasojë e keqqeverisjes, vjedhjeve dhe mashtrimeve nga qeveria e Edi Ramës. Edi Rama i lan balë qytetarët e qarkut Korçës dhe gjithë Shqipërisë. Për akset Fier Elbasan Korç, në një vit Edi Rama harxhon 11.6 milion euro për mirëmbajtjen e tyre. Dhe sot në këtë rrugë ka vetëm një bor pastruse dhe nuk është hedhur asnjë kokër krip në rrugë. Qytetarëve shqiptar ju merren parat nga xhepat e tyre dhe shërbimi nuk kryhet. Në këtë gjendje kemi prej 8 vitesh me Edi Rama. Ekonomia bën poshtë me poshtë, mirëmbajtja e rrugëve poshtë me poshtë. Në kushte të tilla të vështirësive të pamas të ekonomisë dhe motit, qytetarët shqiptar nuk mund të presin edhe 4 vite nën Edi Rama. Edi Rama